33 vjetë edukim nga gjimnazi Gjergj Pekmezi vjen në formatin e këtij dokumentari, që do të na çojë në një rrugëtim emocionues në historinë e shkollës sonë të dashur. Që nga themelimi i saj në vitet 1990, kjo shkollë ka qenë një pikë referimi për qindra e mirë studentë ndërbreza. Në këtë shkollë kanë mësuar gjërësisht kulturën, historinë, matematikën, shkencën dhe më shumë. Por kjo shkollë nuk ka qenë një rrugë e lehtë. Për disa dekada, kjo shkollë ka përballuar sfida dhe pengesa të ndryshme. Por me përkushtimin dhe dëshirën e të gjithëve që punojnë këtu, ajo ka arritur të mbijetojë dhe të rritet. Gjimnazi Gjergj Pekmezi ka filluar të funksionojë në vitin 1990 si shkollë e bashkuar, profesionale dhe e përgjithshme. Në vitin shkollor 1997-1998 u kthye në shkollë të mesme të përgjithshme dhe mori emrin që ka dhe sot. Vit mbas viti ka ardhur duke konsoliduar dhe sot është një nga shkollat më të mëdha të arsimit në rrethin e Pogradecit. Në vitin shkollor 2005-2006 filloi profilizimi i shkollës për vitet e treta dhe të katërta dhe për vitin 2006-2007 shkolla merr formën e mesme e profilizuar. Duke filluar nga viti shkollor 2009-2010, shkolla punon sipas udhëzuesit të zhvillimit të kurrikulës së re të gjimnazit dhe dokumentacionit për katës së Ministrisë së Arsimit dhe Sportit. Në vitin shkollor 2011-2012 përfundoi cikli i parë i reformës kurrikulare. Sot, shkolla e mesme përgjithshme Gjergj Pekmezi ka një personel të përgatitur dhe me përvojë në mësimdhënie. Një intervistë emocionuese me një mësues të vjetër është një pjesë tjetër e dokumentarit tonë. Ky mësues na tregon se si ka qenë të mësosh në këtë shkollë dhe se si ka ndryshuar arsimi në këto dekada. Pikërisht profesori Ilir Laçka na shpjegon se si mësuesit kanë mësuar dhe mësimet kanë ndryshuar. Por gjithashtu na tregon se si nxënësit kanë qëndruar të njëjtët, të hetur për të mësuar dhe për të arritur dije të reja. Ai na tregon se si arsimi në këtë shkollë ka ndikuar në jetën e nxënësve dhe mësuesve, duke i bërë ata më të suksesshëm në jetë dhe duke i përgatitur ata për sfidat e ardhshme. Të rrim këtu me profesor Ilir Laçkën, mund të them profesori me eksperiencën më të gjatë në gjimnazin Gjergj Pekmezi. Dhe dua të hanis në fakt si është bërë profesori Iliri, një mësues i shkencave sociale. Po, faleminderit njërë për ftesën dhe për mundësinë që më krijuat për të folur lidhur me veprimtarinë time si mësues. Unë dua të them dhe të theksoj faktin që unë kam studiuar në Fakultetin e Shkencave Politike e Juridike, në degën e filozofisë dhe jam diplomuar në vitin 82. Unë në mbas një karriere pak të shkurtër në arsim, në vitin 1995, unë vi në shkollën mekanike industriale që quaj atere, e cila vijoj deri në vitet 1998, dhe në tetor të këti viti, me propozim të drejtorisë të arsimit dhe me vendim të këshillit bashkiak, shkollës tonë gjimnazit ju dha emrin nderuar i patriotit, gjuhëtarit dhe diplomatit të shquar shqiptar Gjergj Pekmezi, që njëkohësisht është dhe një pogradecar dhe ne kemi të drejtë të krenohemi në këtë aspekt. Besoj se eksperienca juaj me nxënësit është aq e gjatë sa ngjarjet që janë më kulmante ju kanë ngelur në mendje. Çfarë mund të na përmendni për lidhjen tuaj me nxënësit? Po patjetër, është për të admiruar fakti që në vite, sidomos me momentin kur shkolla e mesme u kthye në gjimnaz, unë desha të theksoj që në shkollën tonë kanë ardhur dhe kanë vijuar, kanë studiuar, kanë mësuar nxënës të cilët ne me të drejtë mund të krenohemi sot. Unë do përmend dy kulme, matura 2002 dhe matura 2006, për mos ignoruar faktin që edhe në vite kemi patur më mbrapa nxënës shumë të mirë. Në këto dy matura duhet përmendur që ne jemi ndjerë shumë krenar për nxënësit që kanë dalë nga bangat e këtij gjimnazi. Për faktin sepse mbas diplomimit në gjimnaz ata kanë studiuar në fusha të ndryshme siç janë mjekësia, inxhineria, ekonomia, apo dhe degët e tjera si fakulteti drejtësisë dhe ata sot është me gjithmend për t'u admiruar dhe për t'u krenuar sepse ata punojnë jo vetëm në institucionet kryesore të vendit tonë,
por edhe për tej oqeanit në shtetet e bashkuara të Amerikës dhe në disa vendet e Europës perëndimore. Dhe unë me këtë rast i përshëndes të gjithë nxënësit ekselente të kësaj shkolle, jo vetëm këta dhe të tjerët, të cilët na bëjnë ne që gjithmonë të ndihemi krenar për ta. Patjetër profesor Iliri, do të pyes pak për drejtuesit e shkollës ndër vite. Cilat kanë qenë dhe vizioni i tyre si drejtues të institucionit. Në qoftë se është e nevojshme mund t'i përmend dhe me emra, po unë kur kam ardhur në vitin 95 kam gjetur drejtues të shkollës të ndjerin Enver Qeraxhi, i cili aktualisht nuk jeton më, dhe për të cilin kam, si thua, konsiderat të lartë për faktin sepse ka qenë një drejtues me vizion dhe ka drejtuar shkollën me shumë kompetencë. Mbas profesor Enver Qeraxhiut, tu emërohet drejtor Robert Prifti, i cili edhe ai aktualisht ka ndruar jetë, nuk ron më. Për të vijuar me drejtues të tjerë, siç ka qenë Vanjo Gusho, Thoma Kita, ka qenë më mbrapa pasaj, ka vijuar Mira Shkurti, Liliana Dhami, është rikthyer përsëri Vanjo Gusho, drejtuesi i gjimnazit, për të vijuar pasaj me profesor Andrea Canen, më mbrapa me zonjushe Angela Andonin dhe me drejtorin aktual dhe kolegun tim të vjetër Valdet Palla. Dhe unë po ju deklaroj që drejtuesit e kësaj shkolle gjithmonë kanë punuar me përkushtim, kanë ndenjur afër stafit të mësuesve, do më thënë janë ndjerë më shumë si kolegë dhe jo si drejtues për të marrë ato role të tjera të pakendshme që marrin ndonjëherë drejtuesit. Profesor, të pyes pak edhe për sfidat që ju kanë dalë gjatë rrugës tuaj si mësimdhënës me nxënësit. Si kanë qenë më parë dhe tani? Po, e vërteta është që ne së bashku, unë me kolegët e mi, jemi munduar të përballojmë sfidat të ndryshme, të cilat na kanë dalë dhe ne jemi munduar që së bashku me nxënësit, së bashku me stafin e mësuesve, të zgjidhim to. Unë jam ndeshur për shumë në vitin 95, kur kam marrë punë fillimet, me një infrastrukturë që ka lënë për dëshëruar, deri në vitin 2000, kur filloi dhe u bë një rikonstruksion i pjesëshëm i shkollës nga një organizatë jo OJQ, organizatë jo fitimpruse, IOMI, organizatë italiane, dhe i ndryshoi pak a shumë atë fytyrën e shkollës. Sfidat kanë qenë dhe të natyrave të problematikave që kanë dalë me nxënësit, të cilat gjithmonë unë i kam zgjidhur jo vetë, gjithmonë duke patur kujdesin dhe ndihmën e pakursyer të drejtuesve të shkollës, por njëkohësisht dhe të mësuesve më të vjetër, të cilët unë nuk do t'i përmend me emra sepse ata janë aq shumë dhe nuk dua që të lë ndonjë me kokë me një anë pa ja përmendur emrin. Por këtu është edhe një mesazh për gjithë mësuesët që janë në pension dhe kanë punuar pranë gjimnazit Gjergj Pekmezi. Unë i përshëndet dhe ju uroj jetë të gjatë dhe shëndet. Faleminderit profesor. Dhe një pyetje dhe një kërkesë të fundit, me sa di unë ky është viti juaj i fundit në profesionin e mësuesit. Çfarë mesazhi keni për nxënësit dhe kolegët tuaj? Do ishte mirë të ishte vit, por unë e kam me muaj problemin e punës që do të punoj pranë gjimnazit. Unë në tetor të vitit 2023, po do kaloj në një status tjetër, nuk do di si do ndihem, por nuk besoj të ndihem mirë, për faktin sepse janë shumë kujtime, shumë gjëra të mira të këndshme. Dhe mesazhi, unë do të jap një mesazh në radhë parë për nxënësit, të cilët të jenë të përkushtuar ndaj mësimit për të përballuar sfidat e jetës, sfidat e ekonomisë së tregut ku ata do të përballen dhe të zgjedhin ato rrugë të cilët ata të ndihen mirë dhe të kenë mundësi dhe të punësohen. Ndërsa për kolegët, unë do t'i uroj atyre suksese në punën e tyre të vështirë, por shumë të nderuar të mësuesit.
Shumë faleminderit profesor Eliri për këtë intervistë, ishte një kënaqësi për ne. Faleminderit, kënaqësia ishte e imja dhe unuroj gëzuar 7 marsin, ditën e mësuesit, një ditë e nderuar për jo vetëm për mësuesit dhe nxënësit, por edhe për prindit tanë të dashur. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Drejtuesi i një institucioni është shumë i rëndësishëm dhe vendimtar për institucionin ku punon. Aq më pak për një institucion arsimor siç është shkolla Gjergj Pekmezi. Patëm në një intervist drejtuesin e këti gjimnazi, zotin Valdet Palla, i cili na informoi mbi disa të reja dhe kushtet në të cilat sot zhvillon mësim shkolla Gjergj Pekmezi. Atëherë drejtor, faleminderit që pranuat të merret pjesë në këtë intervistë të shkurtur midis nesh. Do të nisë me një pyetje aq sa personale, po aq sa profesionale. Sa vite keni që drejtoni gjimnazin Gjergj Pekmezi? Dhe na flisni pak për përvojën tuaj në këtë institucion si një drejtues dhe njëkohësisht profesor i lëndës së fizikës. Kam filluar punë si mësues i fizikës në vitin 2000. Në vitin 2018 jam emëruar në drejtor i shkollës dhe një vit më pas jam emëruar drejtor i shkollës. Kam parë zhvillimin e shkollës në vite dhe mendoj se e njoh problematikat e saj në kohë. Përvoja si mësuesi është unike. Mësuesi shërben si një model për nxënësit ndaj duhet mos gaboj. Mësuesi shoqëron probleme dhe arritjet e nxënësve. Djen kënaqësi kur nxënësit kanë rezultate të larta dhe shqetësohet kur edukimi i tyre nuk shkon mirë. Puna me të rinjtë është e vështirë për vetë moshën ku ata formojnë personalitetin e tyre, i cili duhet strukturuar, që t'i përgjigjet një shoqërie të shëndosh. Dhe rezultatet vijnë ditë pas dite me punë dhe këmbëngulje. Është kënaqësi të shohësh qindra e mira ish nxënës, të cilëve ju e dhënë mësim dhe që sot punojnë në çdo fushë të jetës, si mjek, inxhinier, jurist, ekonomist, mësues apo në profesione të tjera. Fizika është një lëndë e rëndësishme e kurrikulës së gjimnazit. Në klasën e 12 ajo bëhet me zgjedhje dhe pavarësisht se hyn tek lëndët e vështira, çdo vit ajo zgjidhet nga dy klasa të 12-ta nga gjithsej 6. Ajo shërben si baza e mirë për të vazhduar studimet në inxhinieri, mjekësi, infermieri, mësuesi dhe në profesione si mekanik, elektricist, hidraulik, ndërtim e të tjerë. Për ta bërë lëndën e fizikës së dashur për nxënësit, kërkohen një ori të mira të lëndës dhe pasion të veçantë për ta dhënë atë. Drejtimi i shkollës është një sfidë më vete. Më vjen mirë të them që në shkollën time ka një bashkëpunim të ngushtë midis mësuesve dhe drejtorisë. Të gjitha vendimet e rëndësishme merren nga Këshilli i Mësuesve. Në shkollë funksionojnë një serë organizmash si Këshilli i Mësuesve, ekipi kurrikular, ekipet lëndore, komisioni i etikës, komisioni i disiplinës, komisioni i sigurisë, shëndetit, mjedisit dhe mirëmbajtjes, komisioni i maturës shtetërore të shkollës, komisioni i këshillimit të karrierës, komisioni i inventarit, qeveria e nxënësve, bordi i shkollës, Këshilli i prindërve të shkollës, Këshillat e prindërve të klasave, shkolla ka gjithashtu psikolog dhe oficer sigurie. Nëpërmjet organizmave të ndryshëm, por edhe në mënyrë të drejtë për drejtë, realizohet një bashkëpunim shumë i mirë midis drejtorisë, mësuesve, nxënësve dhe prindërve. Anëtarët e drejtorisë janë gjithmonë të hapur për të dëgjuar dhe ndihmuar nxënësit dhe prindrit në çështje të ndryshme që dalin gjatë procesit mësimor, por edhe jashtë. Mund të na flisni pak për rekonstruksionet që ka patur shkolla përgjatë vitesh? Dhe ndryshimet që kanë erdhur deri më sot. Gjimnazi Gjergj Pekmezi është një nga shkollat më të rëndësishme të Bashkisë Pogradec. Godina e shkollës është ndërtuar në vitin 1989-1990. Është një godinë me 4 kate, ka pasur 2 godina të tjera ndihmëse, njëra shërbente si punishte e profesioneve të ndryshme dhe tjetra ishte konvikt. Sot në 2 godina ndihmëse janë strehuar familjen në nevojë. Ajo ka shërbyer fillimisht si shkollë profesionale, por në të njëjtën kohë me të ka pasur edhe klasa të arsimit të përgjithshëm. Në të përgatiteshin profesionistë në degën mekanike, në degën elektrike, në degën ushqimore dhe në degën gjeologji miniera. Në vitin shkollor 1998-1999 të gjitha klasat e shkollës ishin klasa të arsimit të përgjithshëm. Në tetor të vitit 1998 me vendim të Këshillit Bashkiak Pogradec, shkolla mori emrin Gjergj Pekmezi, emërtim që e ka edhe sot. Emrin e mori për nderit të gjuhëtarit, albanologut, filologut, Gjergj Pekmezi, i cili ishte me origjinë nga fshati Tushemisht i Pogradecit. Cilat janë kushtet në të cilat sot gjimnazi Gjergj Pekmezi zhvillon mësim të çdo profili, pra kundrejt të çdo lëndë, sigurisht në ofrimin e nxënësve?
Në qershor të vitit 2020, shkolla u rikonstruktua plotësisht. U rehabilituan muret, dyshemeja dhe tualetet e shkollës. U vendosën dyert dhe dritare të reja. Gjithashtu shkolla u termoizolua. U ndërtua sistemi i elektrik, sistem hidraulik, sistemi internetit, sistemi ngrohjes, edhe oborrit dhe ambientet e tjera të jashtme u rehabilituan. Në shkollë zhvillohet mësimi në 18 ambiente me mesatarisht 30 nxënës në klasë. Ka dy kabinete informatike, një kabinet biokimie dhe një kabinet fizike dhe një bibliotekë. Gjithashtu ka një sallë multifunksionale ku organizohen aktivitete të ndryshme në shkollë. Për zhvillimin të gjitha këto ambiente janë në kushte optimale për zhvillimin e mësimit. Shkolla ka dhe ambiente të tjera në kushte shumë të mira, si sala e mësuesve, drejtoria, nëndrejtoria, sekretaria, ambient për psikologët dhe ambient për oficerin e sigurisë. Problemet që shpresojmë të rregullohen afër janë mungesa e palesës për zhvillimin normal të orëve të edukimit fizik dhe plotësimi i kabineteve të ndryshme me bazë materiale për zhvillimin e laboratoreve të ndryshëm apo praktikave të ndryshme të lëndëve. Atëherë, drejtor, prekëm pak më shumë çdo pjesë dhe kushtet të cilat ofron shkolla kundrejt nxënësve. Dua të pyes cilat janë disa prej objektivave më të rëndësishme që synon shkolla si mjedis arsimor dhe njëkohësisht si institucion. Synimi i vazhdueshëm në shkolla është rritja e cilësisë së shërbimit të saj. Shkolla jon ka si qëllim sigurimin e një mjedisi edukues, bashkëpunues, gjithëpërfshirës, transparent dhe të sigurt për të pajisur çdo nxënës me njohuri, aftësi dhe qëndrime personale e shoqërore të rinj me një personalitet të plotësuar, me aftësi për të nxënë gjatë gjithë jetës dhe për të bërë qytetar evropian të përgjegjshëm për të përballuar sfidat e jetës. Shkolla për arritjen e qëllimeve të saj mbështetet në radhë të parë në zbatimin e ligjshmërisë dhe të dokumentave kurrikular në shkollë. Shumë të rëndësishme janë drejtimi në ekip, menaxhimi me efektivitet i burimeve njerëzore dhe financave, drejtimi i ndryshimeve transformuese në shkollë, partneriteti me prindrit dhe komunitetin e gjerë dhe zhvillimi profesional i stafit pedagogjik. Po një urim për 7 marsin drejtor, me qënë se jemi në prakë të kësaj feste të ndaruar? Me rastin e 7 marsit, ditës e mësuesit, uroj mësuesit e shkollës time, por edhe çdo mësues për sukses në misionin e tyre. Dua t'i falenderoj për gjithë punën dhe përkushtimin e tyre në funksion të edukimit të nxënësve dhe përgatitjes së tyre në sfidat e tjera të jetës. Dua t'uroj të gjithë nxënësit për arritjet dhe sukseset e tyre, duke besuar që secili prej tyre të arrijë atë që dëshiron dhe që i ka vënë detyrë vetes. Njërimi i veçantë ju shkon maturantëve për rezultatet e kënaqshme në provimet e maturës shtetërore. Dua të falenderoj prindit e nxënësve tan për besimin që na kanë dhënë dhe për bashkëpunimin e vazhdueshëm që kemi pasur. Dhe një falenderim shkon për ju dhe qeverinë e nxënësve për këtë ftesë dhe që më dhatë mundësi të ndaja sfida dhe arritjet e shkollës me nxënësit dhe komunitetin e gjerë. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Një eksperiencë shumë e bukur e nxënësve na flet mbi një përvojë që ata kanë kaluar gjatë një vizite në ambasadën amerikane. Për më tepër do të ndjekim dhe intervistën me mësuese Oriola Zhiva, organizuesja e takimit në ambasadën amerikane. Atëherë jemi këtu me mësuese Oriolën. Mësuese Oriola, çfarë do të thuash për një vizitë që keni kryer para disa vitesh në ambasadën amerikane? Si ishte ajo eksperiencë? Si u organizua? Vizita është organizuar në kuadër të tre projekteve që kanë zhvilluar nxënësit. E gjithë ideja lindi nga tre projekte. Ishte projekti Writing Stories, në të cilin nxënësit shkruanin histori mbi jetën e njerëzve të zakonshëm, dhe një pjesë zgjodhën histori të njerëzve që janë në kushte ekstreme varfërie, me qëllim që ti ndihmonin këta njerëz. Projekti i dytë ishte Exchanging Cultures, që është shkëmbim kulturash, dhe projekti i tretë ishte Ways of Learning a Foreign Language, mënyrat se si ne mësojmë një gjuhë të huaj. Nxënësit jepnin ide gjatë çdo ore diskutimi projekti dhe kjo kulmoi në një ide timen pasi pash në një faqe të ambasadës amerikane iniciativën e tyre që nxënës nga shkolla të ndryshme mund ta vizitonin ambasadën, kulmoi me këtë ide. I kam shkruar diku rreth periudhës së krishtlindjeve stafit të ambasadës. Matilda Vangeli ka qenë atë periudhë. Dhe pas një komunikimi një javor intensiv,
Në janar u vendos që në datën 18 shkurt, nxënësit pjesëmarrës të këtij projekti të shkonin dhe të takoheshin me ish ambasadorin Donald Lu. Vizita atje ishte me vërtet shumë e këndshme, ishte një eksperiencë shumë e bukur për nxënësit, që jam e sigurt që edhe sot e kujtojnë, sepse kur takohemi, më thonë që mësuesi na ka ngelur në mendje ai takim. Zoti ambasador na priti në një mënyrë shumë të këndshme, ishte shumë mikpritës, shumë dhe gjithë biseda u përpoq që ta zhvillonte në shqip. Ju drejtoi pyetje nxënësve, i drejtuam pyetje nxënësit mbi shkëmbimin e kulturave, mënyrën se si ai e kishte mësuar gjuhën shqipe, cila gjuhë ishte dukur më e vështirë. Ishte me të vërtetë shumë frytëdhënëse si vizitë. Edhe në fund nxënësit i dhuruan dy nxënëse, dhuruan atë writing story se kaluan e bën në libër dhe ia dhuruan ambasadorit, duke i kërkuar në një farë mënyrë mbështetje që këta njerëz që ishin shkruar historit të gjenin një rrugë dalje për të mposhtur atë varfëri që i kishte zënë. Besoj se vizita në ambasadë amerikane nuk duhet të kishte shpëtuar pa një interes për të studuar në Shtetet e Bashkuara. E shfrytëzuan nxënësit këtë mundësi? Para se të takonim ambasadorin, nxënësit takuan një përfaqësues të ambasadës. Ai i njohu me mënyrat se si mund të studionin në Amerikë, ju përgjigj pyetjeve të nxënësve mbi kriteret e pranimit, edhe për exchange programs që është që në gjimnaz që nxënësit mund të shkojnë. Domethënë ka mënyra të ndryshme se si mund të shkojnë atje. Besoj se për nxënësit ishte dobi prurëse që të mësonin se si të shkonin studionin në Shtetet e Bashkuara. Sa do që ne na duket sikur nxënësit janë të informuar mbi mënyrat se si të shkojnë, kur komunikojnë edhe me një përfaqësues nga ambasada që i di të gjitha procedurat, është akoma më dobi prurëse. Faleminderit, mësues Aurela. Ska përse. Ska përse, faleminderit ju. Jo më pak i rëndësishëm është shërbimi psikosocial në një institucion arsimor si Gjimnazi Gjergj Pekmezi. Në një intervistë të shkurtur me ne, ishte edhe psikologja apo punojnëse e shërbimit psikosocial po Gradec, zonja Rezeharta Amile, e cila ndau me ne disa informacione të rëndësishme për sa i përket gjendjes sociale, frymës së përgjithshme, arritjeve dhe performancës së nxënësve aktualisht në Gjimnazin Gjergj Pekmezi. Atëherë jemi këtu me punojnësen e shërbimit psikosocial, zonjën Rezeharta Amile, në Gjimnazin Gjergj Pekmezi. Zonja Mile, mund të më tregoni pak mbi përvojën tuaj në këtë institucion dhe rolin e një psikologu apo punojësi social në shkollë për të sqaruar dhe audiencën? Në radhë të parë ju falenderoj për intervistën që keni gjetur një fokus të kësaj natyre. Roli im në Gjimnazin Gjergj Pekmezi është një rol rreth 2 vjeçar. Për 2 vite është punojësi shërbimit psikosocial në këtë gjimnaz. Roli psikologu ndonëse është implementuar rreth 17 vite para, ende është një roli brisht. Dhe unë në këto 2 vitet e fundit e kam ndjerë veten, ndonëse kam një eksperiencë gati 15 vjeçare, kam ndjerë veten psikologe në nivela më të larta, për hir të numrit më të ulët të nxënësve që ne ambulojmë. Shërbimi psikosocial në shkollë është një shërbim i rëndësishëm, sidomos në për shkollat e mesme ku realisht problematikat janë jo të vogla për hir të karakteristikave të zhvillimit psikologjik, social, biologjik të nxënësve. Shërbimi psikosocial në shkollë ofron ndihmë përmes identifikimit, ndërhyrjes, parandalimit të problematikave që nxënësit mund të kenë, problematika të një natyre, problematika në sjellje, problematika të arritjeve akademike ose problematika të zhvillimit. Por po ashtu, gjithashtu do më thëmë, punohet edhe me tematika sensibilizuese të cilat kanë si qëllim informimin e nxënësve me synim parandalimin. Cilat kanë qënë sfida tuaja më të mëdha si profesionistë në këtë shkollë? Kylloj profesione realisht ka sfida. Sfida të cilat vinë nga faktorët i jashtëm dhe nga faktorët të brëndshëm. Sfidat nga faktorët i jashtëm janë sfida të cilat vinë si pasoje të qenit një profesion jo i mirë pritur nga të gjithë. Dhe këtu flasë për hirë të qëndrimeve kulturore që ne kemi si shoqëri të rolit të shërbimit psikosocial në shkollë dhe zakonisht nga familjarët, të cilët ndonëse në parim përpiqen që të mundet të shprehin aprovimin, po thellë brenda vetes së tyre kanë të vështirë për ta pranuar.
Edhe për sa I përket punës me nxënësit, unë jam e kënaqur realisht nga niveli nxënësve të cilët vinë kërkojnë shërbime psikosocial, por unë si psikologe kuptoj që thuajse çdo adoleshent ka nevojë për shërbim psikosocial. Nesër edhe nga kjo, çfarë mund na thonë rreth adoleshencës dhe ndikimit që ka kjo fazë në lidhje me nxënësve, për nga personaliteti, por edhe për nga performanca e tyre në shkollë ndërkohësisht? Realisht, adoleshenca është një ndër periudhat më të mbrishta jetësore. Ne si psikologë cilësojmë si një ndër periudhat më të vështira me të cilat një individ mundet haset në jetën e vetë. Adoleshenti udhëton midis labirintheve duke parë shpeshherë botën bardhëzie. Me një luatje të fortë emocionale midis ndjenjës së vetes së tij të vlefshëm dhe të pavlefshëm njëkohësisht, të bukur dhe as pak të pranueshëm, është mosha në të cilën ti hedh pas mburojen e sigurisë me të cilën ka rritur familja dhe ndihesh i pambrojtur, i pasigurt. Kërkon pavarësi por ke nevojë nga prindrit, por ke nevojë njëkohësisht që ata të qëndrojnë pranë. Është një ndër periudhat në të cilat shpeshherë mundet që të keq perceptojmë veten tonë, të mundet që të kemi luhatje të forta emocionale, është një ndër periudhat që ka nevojë në mënyrë të drejtë për drejtë për një kujdes shumë më të lartë. Gjithmonë kur bëj takime ndërgjegjësuese me prindrit, të cilët në një moment me të drejtë mundet të thonë jemi dorëzuar, nuk kemi çfarë të bëjmë më, I them, nëse keni treguar kujdes për fëmijën tuaj kur është apo është çuar në këmbë, tani kujdesi duhet të jetë shumë thjesht. Nëse mund të na flisni më konkretisht, si shikoni gjendjen sociale në shkollë? Frymën e përgjithshme, arritjet e nxënësve dhe si arrini ju të kuptoni më shumë rreth nxënësve. Okay. Fryma sociale e shkollës, duke krahasuar dhe me institucionet në të cilat unë kam funksionuar më herët, është një frymë relativisht miqësore. Vlerësoj shumë bashkëpunimin dhe marrëdhënien që stafi pedagogjik ka me njëri tjetrin, marrëdhënien që kanë me shërbimin psikosocial. Por po ashtu dhe frymën që shohim tek nxënësit në krijimin e një mjedisi të sigurt, mikpritës, paqësor, sepse për mua si punojnë se shërbim psikosocial baza në institucion arsimor është siguria dhe mikpritja. Nëse nxënësit nuk arrijnë që të gjejnë sigurinë në institucion dhe të ndihen të vlerësuar, të mikpritur, të gjitha gjërat që pasojmë nuk kanë rëndësi. Dhe fundit një mesazh që mund të jepë për nxënësit e gjimnazit që shpekmezit. Unë realisht tek muri gjithmonë kam të ngjitur disa shprehje motivuese. Një ndër mesazhet që mundem t'i jap është mos e lër frikën e humbjes të jetë më e madhe se sa dëshira për të fituar. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ky dokumentar vjen me një mesazh. Të shikojmë rolin vendimtar të këtij gjimnazi shumë të rëndësishëm të rrethit të Pogradecit. Me besim se ky qëllim është përmbushur dhe një urim për fesën e mësuesit, shkon përkundrejt stafit të gjimnazit, duke i falendëruar për punën e palodhur dhe frymën nxitëse që durojnë të nxënësit.